Në lajmin ndër të tjera do të ndiqni Gjirokastra në 18 shtator kujtoi të rënët për lirinë në ditën e shërimit u vendosën kurora me lule. Në shkollën së bashku kryqiku shqiptar nda ndima për fëmijët rom që nuk kanë patur mundësi të sigurojnë mjetet e nevojshme shkollore. Shkolla Bilal Golemi në Gjirokastër duket se nuk ka asnjë sinjal pozitiv për këtë vit shkollor dhe do të qëndrojnë në të njëjtat kushte. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Përshëndetje ndërruar shikues të ekranit televizionit Kanal 7, një mëngjesish me informacione të përgatitura për këtë edicion informativ. Gjirokastra në 18 shtator kujtoi të rënët për lirinë. Në ditën e çlirimit u vendosën kurora me lule në varezat e dëshmorëve, të cilat prej vitesh gjenden në gjendje të mirëshme. Të dielën qyteti Gjirokastrës përkujtoi ditën e çlirimit të qytetit të Gurt, 18 shtatori. Edhe këtë vit në varezat e dëshmorëve u zhvilluan ceremoni përkujtimore nga autoritetet lokale, ku nuk munguan kryetaria bashkisë Zonja Rami, prefekti zoti Flamur Bime, si dhe autoritetet politike. 72 vjetori çlirimit të qytetit Gjirokastrës, siç e shikoni natyrisht, është homazhet e fitimtarët. Rrethi dhe qyteti Gjirokastrës gjatë luftës së çlirimtare kanë pasur mbi 2700 partizane, ku nga këto vetëm 500 kanë qenë partizane, 470 dëshmor dhe 11 heronj të popullit. Pra thjesht nga këto shifra që un thash, kuptohet se sa intensive ka qenë pjesëmarrja e bive dhe bijave të rrethit Gjirokastrës në epopejën e ndritur të çlirimit të Adeut. Ndaj si gjithmonë, ju e shikoni që sidomos sot më shumë se herët e tjera, një pjesëmarrje e të rinjve dhe e të rejave në këto homazhe është kuptiplote. Është kuptiplote për përkujtimin, nderimin, natyrisht dhe kontributin që këta kanë dhënë. Lavdi dëshmorëve të Adeut. 15 shtatori është një ditë të cilën Gjirokastra e ka gdhendur në panteonin e artë historisë së saj. Sigurisht që ne sot kremtojmë 72 vjetorin e çlirimit të Gjirokastrës, por edhe pse vitet kalojnë, dekadat kalojnë, lavdia e kësaj ngjarje nuk shuhet kurrë. Është detyrimi madhor dhe fisnik që të përkujtojmë dhe të respektojmë pikërisht sakrificën e të rënëve për lirinë e Adeut. Dhe ndaj sot jemi gjithë së bashku të organizuar në respekt të sakrificës së tyre, në respekt dhe në mirënjohje sigurisht të kësaj Shqipërie të lirë që ne gëzojmë sot. Lavdit përjetshme dëshmorëve. 18 shtatori është një ditë e shënuar për Gjirokastrën tashmë, një përvjetor për me rastin e çlirimit të qytetit dhe ne stangelet tjetër vërse sa të jemi këtu dhe të nderojmë veprën e gjithë dëshmorëve që kanë dhënë jetën për idealet të larta. Por shohim që vit pas viti sa herë që jemi në këtë mjedis, shikojmë një degradim fizik të varrezave dhe si antar i Këshillit Bashkiak do doja që ne ta trajtonim këtë çështje dhe të akordonim një fond të caktuar për mirëmbajtjen dhe rregullimin fizik të varrezave. Jo vetëm këtu, por edhe për varrezat e tjera të ballit kombëtar që janë në krah, sepse dy palët pavarësisht se si janë në të njëjtin varrez, janë me statusin e dëshmorit. Lufta ka pasur problemet e veta, nuk na ngele ne ta zgjidhim, atë e zgjidhin historianët, ne na ngele të respektojmë veprën e gjithë atyre që besuan tek Shqipëria e lirë dhe demokratike. Ndërimi të rënve nuk harohet asnjëherë në asnjë datë përkujtimore, qoftë në 5 maj, qoftë në ditën e çlirimit të qytetit të Gurt, por duket se ajo që harohet në të vërtetë është gjendja e varrezave të dëshmorëve në qytetin e Gurt të Gjirokastrës, e cila pra e degatesh nuk një investime. Ndërkohë të afërmit e të rënve në ditë të veçanta e ndjen gjithmonë më afër kujtimin e të rënve të tyre, por ndjen dhimbje kur përballen me një gjendje të tillë harrese. Të themi atë të vërtetë, kupton që masat e tërë janë fajtorë, që na 90-ta e këtë jazi, që nuk vëndori, shikojnë që janë për këtë 20-ën, 26-ën. 26-ën vëndori për herë parë këtu edhe, deri në 50-ën janë për këtu arreze. Shikojnë që gjënje ka, biletë të thyrët sopa sopa, nuk ka fond të tërë kryetarët e bashkive që kanë kaluar, që 90-ën që ka mund, edhe të tërë prefektët, e të tërë deputetet, kuptonë, gjagjit do t'i bëjmë, gjagjit do t'i bëjmë, ja, shikojnë faktikisht. Jo kaqë, po i thoi 72 vjetë, që kanë kaluar në luftën nasionale shqiptare, në qirimi Shqipërisë edhe këtu shkojët, e thërëm e patru atë kokën e varrushit, dhe? Dhe atje kanë, do me të kanë vërë dore dhe karthyre dhe atje. është bërë fush sporti këtu. Lozë fëmi, të thotë e palatit të këtu, do lozë të këtu, s'ka buhet atë. Edhe lozë në varëzat dëshmore.
bashkia ka vënë çik dorë, kupton apo jo, për pastërtim për këto gjëra që ka, atë fond e ka. Por qeveria do të shikoj. Të shikoj për Ministria e Kulturës e tyre, kupton, të bëjnë diçka që duhet të bërë. Që të shikojnë vërtet këta që kanë derdhur gjakun në atë moshë të re, kupton apo jo? I thonë 472 dëshmorë të rrethi Gjirokastrës janë vrarë që janë këtu. 472 dëshmorë. Edhe qiruan Shqipërin, na bashkuan me botën, u bën gjitha të sakrificit të pash, do me thënë, derdhi gjakur në moshën 8 vjeqe, 20 vjeqe. Pra na i desha të që këtë që mirë bërë që për publik, shtetit të mendoj për të vënë dorë se është e trupi botës. Më thane që do t'i kanë kërku një fond nga qeveria, po t'i riparuar, sepse unë erdha me një sasi lekësh, edhe erdha dhe me fotografinë e babait, e kam bërë ashtu, për ta vendosur. Me që më thane kështu, ja laqë se kam një nip këtu kamotë, kam nip, e jo laqë atyre këtë dëty këta njekin. Shpesojmë kë të realizohet. Pakti do më thënë që jo të gjitha varrezat mirëmbahen si duhet. Do më thënë nuk të regohet një kujdesi veçan dhe i posaqëm qoftë për memorialit e ndryshmë të luftës në qoftë shqimtare, qoftë edhe për varrezat e dëshmor veçan të stabilizuara në një vend saktuar. Këtu në Gjirokastër ka një veçori tjetër, do më thënë që është majtur mirë, është reguar, është bërë, ja unë po u themë dhe një gjë karakteristike, sot më ndelë atje për asysh yli atje lartë. Para disa kohë është vjetë në basë 90-ës, se u hoqë yli u shkatrua, tani organizata e veteranve dhe organizata e familjeve dëshmoreve vendosi yli, pse ishte simboli i luftës nacionale shqiptare. Është për të ardhur keqë, dhe unë bëj një apel pushtetit lokal, ndoshta dhe ministrisë që mbulon këtë sektor, për të rehabilituar, për të riparuar apo restauruar në mënyrë kapitale këto kapvareza, mbasi janë dëmtuar në mënyrë të tmerrshme, nuk janë dëmtuar në individet, po është lënë në hares pikërisht nga pushteti. Unë duke parë që para disa vitesh u hollon disa lek për restaurimin e murit të bashkisë, e njëjta gjë mund të bëhet shumë thjesht këtu me një fond special, bile me 5 lek, po them shumë pak në krahasim me të, dhe këto mund të restaurohen, të zbardhen, që ne mos jemi hipokrit dhe të vim vetëm ditët e festave këtu. Nderimi për ta duhet gjatë gjithë vitit, pra vetëm kështu i respektojmë ta dëshmorë. Pra të heqim këtë maskë, të vim këtu, të caktohet një brigad pune, një fond special dhe do të shikojmë që përveç luleve duhet të jenë pikërisht varet, pllakat e tyre, të këtyre të rinjve që ishin vetëm 15 vjeç apo 20 vjeç, dhanë jetën në lulen e rinis për atë jetë që ne po e shijojmë sot të lirë. Ju faleminderit. Realisht ka aq shumë problematik në Gjirokastër sa që për të gjitha duam të çojmë zërin. Mundësitë financiare kanë qenë të kufizuara në bashkinë, nuk dua të dal në krah bashkis, por dihet tashme që kriza ekonomike njërën tjetërën. Ne kemi çuar për realisht zënin edhe për varezat, në tërësi, jo vetëm për këto, por edhe të balit komtar, tek ato është ndërhyrë për pastrimin e varezave, dërsa këtu shof që ka nevoj për mirëmbajtje dhe për regullim të vareve. Asnjëherë nuk është vonë, gjithmonë duhet të reagojmë edhe pse jo në rastet tila kur në jepet mundësia të shikojmë realisht se çfarë po ndodhë këtu. E që më dhej flasim për arsim në shkollën së bashku, kryqyku që shqiptarë është ndalur për të dhëndihma për familjet rom që nuk kanë patur mundësi për të siguruar mjetën e nevojshme mësimore në nisje të vitit të ri shkollor. Nga kryqyku që janë dymuar rreth 60 familje deri tani. Kryqëkuq Gjirokastër shpërndau sot ndihmë për fëmijëve rom në shkollën së bashku. Prej 2 muajsh Kryqëkuq ka nisur fushatën sensibilizuese për të ndihmuar në prag të nisjes së vitit të ri shkollor fëmijët jetim dhe ata në vështirësi ekonomike. Deri tani janë ndihmuar 60 fëmijë në rrethin e Gjirokastër. Sipas Kryqëkuq, janë shpërndarë ndihma në Libohov, Lazarat, Antigone, Cepo. Ju kemi vënë në Dejani, Kryqëkuq shqiptar ka për 2 muajsh po bën thirrje për një apel komunitetit për të ledhur ndihma, meqense duke filloi viti i ri shkollor, për të ndihmuar të gjithë ata fëmijë të cilët nuk kishin mundësi për të blerë çantat apo mjetet shkollore. Kryqëkuq shqiptar ka siguruar një donacion për të ardhur në ndihmë këtyre fëmijëve,
dhe konkretisht në Gjirokastër që prej njave ka filluar shpëndarja në ndim të fëmijëve jetim dhe fëmijëve në vështirësi, për të ardhur në ndim 60 fëmijëve të rrethit të Gjirokastër. Dhe neve që prej njave kemi shkuar në njësinë bashkinë e Libohovës, në njësinë administrative të Lazaratit, të Antigones dhe të Cepos, ku kemi shpëndarë së bashku me gjithë, sot jemi në shkollën së bashku, pra në komunitetit Rom dhe komunitetit Egjiptian, dhe gjithsej kemi shpëndarë 60 çanta dhe kite shkollore në ndim të këtyre fëmijëve. Nuk është as aktiviteti para as aktiviteti fundit, por ndërkohë ne po vazhdojmë dhe bëjmë thirrje, vazhdojmë të bëjmë thirrje gjithë biznesit, gjithë komunitetit, për të kontribuar pa në të kutë me mjetë shkollore apo çanta, sepse ka akoma fëmijë, të paktën nga vëzhgimet që ne kemi bërë në gjitha rrethinat e qytetit Gjirokastër, ka akoma fëmijë të cilët nuk mund të sigurojnë mjetet e duhura për të vazhduar shkollën normalisht të gjithë fëmijët e tjerë. Gjithsesi unë gjej dhe rastin për të falënderuar dhe të gjithë ata që kanë kontribuar deri më tani, sepse në total në qytetin e pak në qytetin e Gjirokastër deri më tani janë ndihmuar 80 fëmijë të cilët u janë shpëndar çanta dhe kitë shkollore. Dhe në gjithë Republikën e Shqipërisë janë ndihmuar 900 fëmijë jetim dhe në vështirësi, por ky proces do të vazhdojë akoma. Puna e kryqit të kuq në Gjirokastër do të vijojë në ndim të fëmijëve në nevojë, pasi në rrethin e Gjirokastrës rezultojnë rreth 900 fëmijë në nevojë, të cilët janë mbështetur dhe herë të tjera nga kryqi i kuq. Qëndrojmë sërish me arsimin, shkolla Bilal Golemi në Gjirokastër duket se nuk ka asnjë sinjal pozitiv për këtë vit shkollor dhe do të qëndrojnë në të njëjtat kushte të mirëshme. Nxënësit e shkollës Bilal Golemi në Gjirokastër, por dhe ata të shkollës nëntëvjeçare në Golem, edhe këtë vit arsimor do të zhvillojnë mësimin në kushte totalisht të papërshtatshme, pasi duket se edhe në ditët e vijim nuk do të ndryshojë asgjë. Ajo që përkeqëson më shumë situatën në shkollës Bilal Golemi është gjendja jashtë normave të tualeteve të kësaj shkolle, të cilat janë vulosur dhe nga drejtoria e shëndetit publik në Gjirokastër. Nga bashkia e qytetit këtë vit është bërë vetëm lëryrja e dy klasave të kësaj shkolle, ndërsa nuk është bërë dezinfektimi i ambienteve. Atë në prag të vitit të ri shkollor, drejtoria e shëndetit publik në bazë të kompetencave që ka për monitorimin dhe kontrollin e kushteve higjieno-sanitare dhe standardeve shëndetësore të popullatës, veçanërisht target grupi i nxënësve në shkollat nëntëvjeçare, bashkëpunim dhe me mjekët e qendrave shëndetësore do në zonat në njësitë administrative, ka filluar kontrollin dhe monitorimin e kushteve shëndetësore në shkollat nëntëvjeçare dhe ato të mesme të rrethit Gjirokastër. E kemi ndarë këtë proces në dy faza, do në kemi nisur me fillimisht me njësitë administrative dhe në bazë të rezultateve do në të cilët referojnë prej mjekve të qendrave shëndetësore, por njëkohësisht më mbrapa do monitorojnë dhe prej nesh, rezulton që kushtet higjieno-sanitare të shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme me të rësi janë mesatarisht të mira, duke përjashtuar këtu shkollën e Urës së Kardikit, e cila ka probleme EVC, të cilat ndërkohë janë bllokuar, po kështu edhe shkolla e mesme, shkolla e Golemit, e cila ka probleme me lagështirën, me infrastrukturën e saj, e cila dhe kjo ka nevojë për ndërhyrje. Atëherë si thash në shkollën e mesme Bilal Golemit të Urës së Kardikit, problematik janë banjat, të cilat le të themi janë jashtë çdo standardi, jashtë kushteve higjieno-sanitare, të cilat janë bllokuar dhe duhet të themi që nuk janë bërë investime, le të themi që këto banja të përshtaten në mënyrë bashkëkohore për të shërbyer, le të themi komunitetit të nxënësve, do të thonë që mësojnë atje. Gjithsesi nga ana jonë është bërë relacion në lidhje me ndërhyrjet që duhen bërë për të plotësuar domosdoshmë standardet higjieno-sanitare në mënyrë që këto të mos bëhen burim infeksioni, le të themi, për sëmundje të ndryshme infektive dhe të jenë brenda standardeve shëndetësore, domosdoshmë ku le të themi nxënësit apo personeli domosdoshmë të kenë domosdoshmë kushtet e duhura domosdoshmë për sa u përket tualeteve. Shkolla e mesme bashkuar Bilal Golemi është një ndër shkollat më të vjetra në rrethin e Gjirokastrës që mbulon 8 fshatra të njësisë administrative CEPO. E ndërtuar në vitin 1971, kjo shkollë ka njohur investime vetëm në restaurimin e çatis 2 vite më parë, ndërsa dritaret e shkollës janë restauruar prej një fondacioni zviceran, fal bashkëpunimit të vetë mësuesve të kësaj shkolle. Ndërkohë, dora e pushtetit në këtë shkollë duket se nuk është vendosur prej krijimit të saj. Është momenti të njihemi informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota.
Nga Berlin, Partia Kancelare Gjermane Angela Merkel ka marrë një dashkim historik në zgjedhjet shtetërore të së dielës, një këmbëm alarmi apo një sinjal përzim pas politikës së dyre të hapur ndaj refugjatëve dhe migrantëve ilegal. CDU-ja ka mbetur jashtë koalicionin qeveritar të këtij shteti, të cilin deri ndje formojnë socialdemokratët qendrësmajt, ndërkohë Partia Anti-Imigracion e Krahut të Djathtë, Alternativa për Gjermaninë, ka siguruar një tjetër triumf dhe do të hyjë në parlament shtetëror për herë të parë. Popullariteti i Merkelit ka rënë ndjeshëm që pretendimi të vitit kaluar ku lejoi më shumë se 1 milion emigrantë të hyjnë në Gjermani. Rezultati i CDU-s prej 17.6% 6% të vota rezulton të jetë dhe më i dobti i marrë ndonjëherë në historinë e Berlinit. Kjo është degoditja e dytë elektorale për partinë e Merkelit brenda 2 javësh, pasi fillimisht u zbrit në vendin e tretë nga AfD-ja në zgjedhjet e Melburnuk në fillim të këtij muaji. Socialdemokratët SPD kanë dalë partia në mbështetje më të madhe prej 22% të votave, pavarësisht se ka humbur rreth 7% elektoral krahasuar me zgjedhjet e mbarshme. Ndërkaq forca që po merr AfD-ja kanë nxitur bashkëkryetarin e saj Jorgen Mathun, të shpresë se partia ndodhet tash në pozicion tepër të fortë për zgjedhjet kombëtare të vitit arshëm. Jemi tepër të bindur se në zgjedhjet e vitit tjetër ne do të sigurojmë mbështetje dyshifrore në përqindje, tha ai. AfD-ja pritet përfaqësoj tashmë me 10 nga 16 parlamentarë shtetërorë në Gjermani. Ministri bavarez i financave Markus Söder, i cili vjen nga radhët e CSU-s, partisë si motor të CDU-s, u tregua se shpesh se teksa e quante këtë rezultat një thirrje masive për herë të dytë përzim, të ardhur brenda 2 javësh. Zgjedhjet në Berlin, një qytet shtet prej 3.5 milion banorësh, janë dominuar nga çështje lokale si shërbimi i dobët publik, shkolla të shkatëruara, trena që vonojnë dhe mungesa e trajimit, si dhe probleme për ballëhimin e fluksit të emigrantëve. Me 90% të fletëve të votim të numëruar, Rusia e Bashkuar, Partia e President Vladimir Putin ka siguruar 54.21% e tyre, duke avancuar shumë më tepër nga sa i jepet në sondazh dhe një ditë më parë. Partia Komuniste rendita e dyta me 13.54% të votave, Liberal Demokratët tret me 13.28% të votave dhe Rusia e Drejtë e katërt me 6.19%. Ndërkohë, partitë e opozitës nuk kanë arritur të kalojnë pragun elektoral për 5% dhe as atë prej 3% që i jep aksesin në financimet publike. Kanë atë pjesëmarrje në zgjedhje jetë ramë me 47.84% si pas asgjës si sele me Interfax. Rezultatet elektorar për Rusinë e Bashkuar ka qeni mirë, pjesëmarrja dhe aq, por gjithse si pozitive kanë qenë komendit para presidenti Putin. Njerëzit kanë besim tek ne për të mirën e vendit, por para kemi sfidan të cilët duhet të përballen problemet për të zgjidhur, tha Putin. Në të njëjta linja është përdorë kryeministri rus Dmitri Medvedev, njëkohësisht kryetari i zyrës i Rusisë së Bashkuar. Mund të themi pa më dyshje se partia jonë ka fituar, rezultati është i mirë. Partia jonë do të ketë majorancën absolute, se sa e gjerë do të jetë kjo majorancë, kjo do të caktojë në përfundim të numërimit. Tjetër alarm në Shtetet e Bashkuara për gjetjen e disa bombave në stacionin e korridorit Elizabeth në New Jersey. Një nga bombat e gjetur në çantë shpërtheu pak orës 00:30 minuta me orë lokale rreth orës 06:30 minuta me orën tonë, teksa një robot i një ekipi të FBI-s po mundohej ta çaktivizonte. Sipas kryetarit të bashkisë lokalitet Elizabeth, Christian Bulveig, nga shpërthimi nuk ka pasur të plagosur. Ndërkohë hetuesit kanë gjetur më pas tre bomba të lidhura me njëra tjetër me një kabull, sipas CNN bëhet fjalë për bomba të tipit bomba tub. Ndërkohë 5 persona janë arrestuar gjatë hetimit mbi shpërthim në ndodhur më herët në New York që shkaktoi plagosjen e 29 personave. Arrestimet janë kryer nga FBI-ja në një postoblok në urën Veracano që bashkon Brooklyn me State Island. Sipas mediave amerikane, 5 persona në fjalë ishin kryer nga një jersey përmes aeroportit JFK të New Yorkut dhe kishin armë në makinat e tyre. Katër sulme erore kanë goditur pjesë të qytetit Sirian Apelo të kontrollon nga rebelët në ato që rezultojnë të para sulme që prenisë sa në pushimit të hënën e kaluar. Disa persona raportuan të plagosur sipas asaj që bën të ditë operatorët Sirian për drejtat e njeriut, por ende nuk dihet në saksisë kush i kreu këto sulme. Rusia ka thënë më herët se ardhmja e armë pushimit është në dyshim pasi koalicioni i udhëqur nga Shtetet e Bashkuara shinjëstron ushtrinë siriane në Dilara Azuri, një sulm që sipas një këshilltar politik sirian nuk është thjesht një gabim i SBA-ve. Dalimi i armiqësisë mes rebelëve forcave besnike të Assad ndërmjetson nga Shtetet e Bashkuara dhe Rusia, por ambushimi nuk i përjashtoi sulmet ndaj Shtetit Islamik apo grupeve të tjera xhihadiste. Një aktivist në Apelo konfirmon se ka pasur sulme në rajonet lindore të Karahanit. Qendra mediatike e Apelos raporton për tre të plagosur në sulmet e kryera mbi Alakorin. Sulmi u udhëhequr nga SBA-ja i sështun në shkaktoi tensione mes vetë Amerikës dhe Rusisë pasi kjo e fundi në Sidë Siria akuzuan koalicionin perëndimor se kishte koordinuar më së miri atë sulm. Ushtria amerikane nga anësaj njoftoi se koalicioni beson se po sulmonte pozicionet e ISIS dhe shprehu keqardhje për humbjet e paqëllshme të jetëve, por Shqiptari mediatik i president Bashar al-Assad, Bojthana Shaban, tha se nuk beson të që sulmi amerikan ishte i paqëllshëm. Shtetet e Bashkuara, superfuqia dhe vendi më i madh në botë, bën gabime teksa shënjestron ushtrinë tonë. Dua të them se nuk ka kuptim asa për këtë pyetje, tha ajo. Dua të shpjegojnë gjithashtu se ka një autoritet në SBA që dëshiron të ndodhë ky sulm, sikurse ka dhe të tjerë që nuk e donin, ndaj dhe ata kanë të vështirë të implementojnë atë çfarë kanë rënë dakord Rusia, ashtoi ajo.
Rikthehemi në vend, projekti i mbështetjes për minimizimin e mbledhjeve urbane në Shqipëri pritet të aplikohet edhe në Gjirokastër, sepse projekti parashikon shmangin e landfillëve. Projekti për mbështetje për minimizimin e mbetjeve urbane në Shqipëri është duke kaluar fazën pilot në tre bashki në vend dhe pritet të aplikohet edhe në Gjirokastër. Ky projekt parashikon shmangin e landfillëve dhe vënien e eficiencës riciklimit të mbetjeve, një proces që duhet patjetër të kalojë disa faza, e mbi të gjitha edukimin e popullatës në ndarjen e mbetjeve urbane. Pikërisht kjo çështje është diskutuar në Këshillin e Qarkut Gjirokastër. Pjesë e rëndësishme e këtij projekti synohen të jenë shkollat, pasi nëpërmjet nxënësve do të nisë edukimi për ndarjen e mbetjeve urbane. Ndarja e mbetjeve të riciklueshme është provuar herë pas here, por nuk ka qenë e qëndrueshme edhe në programet shkollore. Synohet rëndësia e ndërgjegjësimit, por nuk ka arritur një metodë të qëndrueshme në tre bashkit pilot që po aplikohet aktualisht. Projekti ka filluar që në 2014. Qëllimi i aktivitetit tonë është prezantimi i tre rrugëve: reduktim, ripërdorim dhe riciklim. Është kërkuar nga qeveria shqiptare dhe konkretisht nga Ministria e Mjedisit, qeverisë japonisë. Projektin vazhdon deri maj të vitit tjetër. Deri tani jemi duke përgatitur udhërfyesin trerë. Deri më sot kemi bërë disa aktivitete në bashkinë e Tiranës, të Vau të Dejës dhe të Cerikut. Cerik Municipality, also in the Vau Dejës Municipality. Kemi eksperiencën tonë tashmë në gjithë botën lidhur me trerët, por në të njëjtën kohë nuk kemi shumë informacion mjaftueshëm se kush janë aktivitetet që mund zbatohen në fushën e trerëve, në fushën e trerëve në Shqipëri. Dhe vitin e parë kemi bërë një vëzhgim kombëtar për lidhur me menaxhimin e mbetjeve dhe në atë periudhë kohë kemi shpërndar disa pyetësor për gjitha komunat edhe bashkitë ekzistuese të asaj kohë, pa 378 nisi vendore. Kjo nuk i paraprin një financimi për bërjen e një landfilli, kjo është hapi i parë se si mbetet të mos shkojmë në landfill, pra të mos ketë një landfill në të ardhmen, siç funksionon në Japoni. Pra në kjo është hapi i parë për prezantimin, për futjen e frymës së paksimit mbetjeve, ripërdorimit mbetjeve dhe riciklimit mbetjeve. Projekti mbështetje për minimizimin e mbetjeve dhe promovimin e trerëve në Shqipëri ka nisur në korrik të 2014-s, edhe pse hasi në reformën e re territoriale administrative si dhe në zgjedhjet e pushtetit vendor në 2015-ën, filloi me projektet pilot në tre bashki, konkretisht për bashkinë Vau të Dejës, Cerikut e Tiranës. Metoda e ndarjes dhe grumbullimit të mbetjeve do të hartohet pas diskutimit me komunitetin e synuar në mënyrë që të pasqyrohen edhe mendimet e tyre. Është momenti të ndrojmë natyrë informacionesh dhe do të ndihemi në një blok informacionesh që vjen nga Rendi. Kapet dhe ndaluhet një shtetas e cili ishte shpallur në kërkim për veprën penale prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit. Në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative se një shtetas i shpallur në kërkim lëvizte në qytetin e Gjirokastër nga shërbimet e policisë, u organizua puna për kapin e tij. Nga specialistët e hetimit dhe parandalimit të krimit në komisariatin e policisë Gjirokastër është bërë kapja dhe ndalimi i shtetasit Asjeri Basha, 31 vjeç, banues në Lazarat Gjirokastër. Ndalimi i këtij shtetasi u bë pasi prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër, më datë 26/5/2016 ka lëshuar urdhën e ekzekutimit të vendimit numër 21 datë 19/5/2016 të gjykatës rrethi gjyqësor Gjirokastër, e cila ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për vepër penale prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit parashikuar nga neni 278 i kodit penal. Goditjen i ditë rasti lëndve narkotike dhe një rasti prodhime të shitje narkotike, sekuestron 21 kg në 100 gram lëndë narkotike dyshuar kanabis stativa, arestohen flagrant spesetas. Në kuadrë planit përbash të masave të artuar nga policia vendore e Qarku dhe ajo Kufirit për analim dhe goditjen trafiku të lëndve narkotike, nga punojnës të policisë kufitare që kryen shërbim në vijnë e gjelbu evidentuan dhe u godit një tjetë rasti trafiku të lëndve narkotike dhe konkretisht. Në orë të parë të mëngjes nga fërsitë, piramidës 28 punojnës të policisë kufitare që kryen patrullim në vijnë e gjelbu konstatuan 4 shtetas, të cilën nxorën dy çanta krau nga automjeti tip Volkswagen me targa YXB2403 ku dyshoi se ishin të mbushur me lëndë narkotike. Me një shërbim të policisë organizuan punë duke bërë të mundur kapjen e këtyre shtetasve, ku gjet kontrollin brendësitë të dy çantave rezultoi se kishte 21 kg të çushuar kanabis stativa. Lëndë narkotike sekuestron cilësinë e provës materiale. Nga specialistë sektor ku narkotike u bërë arrestim flagrant si shtetasve, Fatos Agaçi 36 vjeç banues në Suk 1 Fier, Andrea Ciapi 24 vjeç banues në Suk 1 Fier, Federik Hyrja 21 vjeç banues në Suk 1 Fier,
Kranfier, Krenarlan, ai 30 vjeç banues në ca Kranfier. Materialin nga arkimi të këtyre shteteve i kaluan prokurorisë pranë gjykatës shkallës së parë për krimet e rënda të rënë për banale trafikimin e lëndë narkotike kryer në bashkëpunim parashikuar nga nën 283 fraksion A dhe 2 i kodit penal. Gjithashtu nga shërbimet e policisë kufitare gjen kontrollit në vijën e dytë automjeti tip Opel Astra me targa YMK 6696 me drejtues mjetësi Ernest Haxhie, u evidentua një pakuë mbështjellë me qese plastike në një çandore. Policia më njëherë ka bërë bllokimin e mjeteve, njoftuar grupin e timor si specialist për lëndë narkotike të drejtorinë e policisë vendore. Në kontrollin intensiv nga grupi i timor u gjet një pakuë mbështjellë me qese plastike me lëndë dyshuar narkotike lloj kanabisati me peshë total 100 gram. Nga specialistët për narkotike u barazim flagrancë i shtetasit Ernest Haxhie, 25 vjeç banues në TPLN, sipas së duhet si lëndës narkotike. Material procedural i kaluan prokurorisë rreth i gjysor gjirokat dhe penal prodhim dhe shitje narkotike parashikuar nga nën 283 fraksiona i kodit penal. Flasim për sport, ekipi luftëtarit ka siguruar fitoren e parë në Super League duke mundur me rezultatin 1-0 Korapin. Një gol 3 pikë dhe 15 milion lekë të vjetër shpërblim. Luftari kanë mbështur Korabin në stadiumin Elbasan Arena duke arritur fitoren e parë pas 3 javësh kampionat. Një menjëherë pas ndeshjes presidenti i klubit ka përgëzuar lojtarët dhe stafin teknik duke premtuar një super shpërblim. Goli shënuar nga Vezino Eliani, Andres Montero riktheu optimizmin në kampin Gjirokastrit pas asaj disfate të rënë në javën e fundit flamurtarin. Nga ana tjetër Dibranët krijuan volum loje po konfirmuan se kanë probleme të mëdha me golin. Sulmuesi Sabino Plaku shpërdoroi nga pika e bardhë penaltis, por ashtu gaboi edhe në disa raste të tjera para portës. Në përgjithësi loja ka qenë e kënaqshme, dhe pse në një stadium pa tifoz, duke qenë se Korabi ishte pritës dhe dihet tashmë që fusha e Dibranëve është dënuar nga disiplina. Në fakt sipas kalendarit ndeshja ishte luftari Korabi, por Dibranët kanë rënë dakord që në fazën e parë të luajnë në fushën e tyre me Gjirokastritët për shkak të rikonstruksionit të stadiumit. Në fazën e dytë, kur të jetë në kalendar Korabi luftari, takimi do të zhvillohet në fushën e këtij të fundit. Është momenti të shohim dhe parashikimin e motit, ndjekim bashkë grafikën se çfarë parashikohet për 24 orët në vim. Gjirokastër.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit, përfundojmë edicionin informativ në televizionin kanal 7, ju lëndë shoqyrën e programin e vim bashkë për pafshëm. Edicioni informativ në televizionin kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.